Prej 2 javësh nxënësit e mësuesit janë rikthyer institucioneve arsimore për të zhvilluar mësimin plotësues. Çdo gjë ka nisur me përsëritjen e njohurive të marra një vit më parë, me qëllim që dhata nxënës, të cilët për arsye të ndryshme nuk patën mundësi të ndiqnin mësimin online, t'u jepej mundësia të rekuperonin e të mos mbetnin brapa me mësime. Sot kemi zhvilluar veprimtari artistike, edukim fizik, frëngjisht dhe matematik. Mendon se ke pas bësh liçe pak nga viti i kaluar për shkak se mësimi është zhvilluar edhe nëpërmjet telefonit, tabletave? Po, ndjej shumë më bosh liçe sepse ishte shumë e vështirë të zhvilloni mësimin online. Me anë të teknologjisë. Ku ndjen më shumë vështirësitë, cila lënd? Për mua lënda më vështirë është matematika. Atë kam pak më vështirësi, pastaj lëndët e tjera janë më mirë. Mësuesja matematikës në shkollën nëntëvjeçare Kasem Shima sqaron se temat janë përzgjedhur duke u bazuar edhe në mangësitë që janë konstatuar tek nxënësit një vit më parë. Si përfaqja e katrorit, me sa është e barabartë? Së bashku me nxënësit, duke i njohur mirë, së bashku me ta ne kemi përpiluar një program plotësues dhe japim temat në bashkëpunim me ta. Pra duke i njohur bashkëlegjet e nxënësve gjatë kësaj kohe, unë kam hartuar dhe një program, por duke mbështetur edhe tek udhëzimet e ASCAP-it, kam përpiluar këtë programin që ne e bëjmë çdo ditë. Drejtoresha e kësaj shkolle, Hasimi Lamaj, ka sqaruar se nga 1 shtatori deri më tani pjesëmarrja e nxënësve në mësim ka qenë e lartë dhe gjithashtu ka vijuar të respektohet edhe protokolli i sigurisë. Shkolla Kasem Shima është me 2 paralele. Pra numri i nxënësve është 460. 85% kanë marrë pjesë në mësimin plotësues. Ne kemi bërë një grafik për protokollin e sigurisë. Masin temperaturën kemi caktuar dhe mësues dëzhurm, dy mësues dëzhurm, njëri disinfekton tjetëri mësues me atë temperaturën, mësuesit kujdestari presin në për klasa nxënësit që mos të dalin në për korridore. Në moment që vinë nxënësit në shkollë, në bas udhëzimit që ka ardhur, nuk lejon nxënësit të dalin jashtë. Mësimi plotësues është zhvilluar për 3 lëndët bazë në këtë institucion arsimor, për gjuhën shqipe, matematikën dhe gjuhën frënge, ndërsa orët janë zhvilluar të plota nga 45 minuta. Në ciklin nëntëvjeçar janë 3 lëndët bazë, pra matematikë, gjuhë dhe frëngjisht, se shkolla jonë ka frëngjisht gjuhë të parë, pra në gjuhën e parë të huaj. Dhe në ciklin e ulët vetëm matematikë dhe gjuhë shqipe. Orët janë 45 minuta dhe nuk lejohet që nxënësit të bëjnë më shumë se 3 orë. Procesi trejavori për sëritjes do të mbyllet në fund të këti muaj, me 27 shtator, kur dhe të të nisë viti i ri shkolorë.